Kjo mund të jetë zgjidhja ideale e biznesit tuaj. Ju prezantojmë për ju sot një kompleks kapanonesh, Porto Romano Industrial Park, i cili do jetë një kompleks shumë i madh kapanonesh, siç e shikoni, punimet po vazhdojnë me ritme të shpejta. Çdo kapanon disponon rreth 1370 metra katror deri 1400 metra katror total. Pjesa e përparme janë pjesë ambiente zyrash dhe pjesa e mbrapme janë ambiente magazinimi apo përpunimi, në varësi të qëllimit të secilit prej bizneseve tuaja. Çdo kapanon gjithashtu disponon dhe 5 poste parkimi të përfshira në çmim dhe çmimi i shitjes është 700 euro për metër katror. Mos hezitoni të na kontaktoni dhe të bëni pjesë i një kompleksi ekskluziv i menaxhimit bizneseve të mëdha. Faleminderit.